Përshëndetje tonë, mirë sara të dhe në video shpresoj që e keni një ditë mire. Që e kuj kome në dritin bas, po shkojmë për marim në dritin për mbojmë një gjiro. Hajt, taj! Kuj e bat? Kuj e bat, s'ke qa bon? Qa përshë se në vlogje? O, përshëndetje. Qa pas e gjithë që të dhe në bat më gami. Shumë fur. A e mirë? Shumë qa. Edhe bat di fokin e kom qita ty për para, mos mu. Kjo, që shala mund dhe mu pa puna kësajna. Qa bone? Valla, ku gjo pas shta? Mirë. Mirë, ma ti. Sva zirë marrë me lujt diqka? Valla, që aty kjo është lujt kanë të. A përru në Fortnite ti? Po, valla. Përru me? Qala pa ca. Lema zbë e gara. Valla, për të forcu diqka. Edhe unë janë njësa me lujt. Përru më. E ka njësë të më pëllësy shta. Edhe mu pra e, janë njësa me lujt me amë dhe një 2-3 loj. Lujt, a diqysh po shkon mirë, sa s'po blokon, a s'po zhërë. Shumë smooth, ala. Shumë smooth. E mora snipin. Pak pare e kom fitu një vatë. Po në me? Në qa kinja, po vala. Shumë. Qush po t'in gjak. Fortnite. Ani pra mundë me qitë në i video Fortnite, e qesim. Shumë shpejt. Kësë me atë. Ku që farë nëzeti, e kinë nëzeti? Në në kubës. Vala. Ka të lija. Ku? Spo dit, që tash është koha ma e keqe se zdi njeri që shmu vesh. Që në dorja vesh me qëtoft, ftoft. E vesh a jakën tash në zetë. Qa mi bo? Zdi njëre janë qka me bo, po të katë. Vesh me vesh një jakën e pa ma njës pa ku gjohë. Fandet, fandet. Me vesh një femën? Kojmë na pohojmë diqka edhe të na shijem avonë. Të unë atë në dhomë të ndreqë të regullu kumpite më ka bloku kumpiteri. Për në nga? Krejt, që ato që po hi për shamëll me po mi qelë kështu Explorer edhe po i qelë ka 200 faqe. Ashtë të hi pas në i vjojë s'ki njëtë? Po, dhe që si, pan të vjojëver po u thirë ki. Që ato që po du me instalu? E ku mon për pas një aqë atë që ashtu. Veç formatizimi, se për dyrë që s'pon punë. Po, veç formatizimi. Qëre, këta antivirusa, këta që e prodhojnë antivirusa, këta e prodhojnë vetë virusin, edhe për me qëtime ble antivirusin. Se mu konë që e prodhojnë antivirusin, mësë pas virusa shqitet, kështu që e prodhojnë virusin edhe e prodhojnë antivirusin për qatë virusit me ta ek, po asë për të përdori kur. Kur antivirusin ble, kur virusin. Jo që kom ble, po kur instalu se kom kompiter. Qërë kjo e... Si loqë, basë. Loqë. Për qëtë Action Manin. Action Man. A ti me flutru parë? Po ma kujtu të basë atë video në GTA 5 e pa të bu. Këtë? Këtë? Uuu, flutruaj. Që shkoj të nëjtë? Këtë edhe njëre, këtë? Bravo, Action Man. A ki super fuqi? Kjo djallë është i ashtit, nuk kuptën. Kej që qip. Havat? Havat shumë i qatë është, ha? Shumë pësa i bon është. E, atë shumë e bon e ne i video. Fortnite ma vonë. A ta bojmë. Po i june për ndreqë i këta. Ha? Ha, ha? Qao kjo? Qao ka të me lidha? Qe? Ta shta kjo une problemin. Fap. Ska mo. Ha? Që e mos kujt një me. Mo mos të mashtram në derën. Hajt e ndrejt shime. Hajt bat, ja. Që po shkojnë në dhëpë teme, qëtër? Mull edhe duhet me formatizu kompjuterin me regullu se puna këtë video ju me këqyr. Edhe ju e dini që kam pret mund në dhëpë teme. A e dini që kam pret? Që kam pret? Që? A përshve që kam pret në dhëpë teme? Që? O pritu njej! Aptal, aptal! Që s'ka e, dhe ajta. Hamza, për hajë telefoni mëre. Pa në dhere. Ajta që duke se për s'ke mora. Ajo të shu? Star Wars. Ama, të shu që për telefoni më kjo. Sot që për rëndi, apo të përshen? Që shë ti bo kodin? Eee. E ti të evin e dhe në unë e tonë në shumë me dita? Ha? O, s'nien. Dijusë?
Tash mu më duhet me formatizu që të kompjuter. Shumë jam ka pritë tëj. Mas parë duhet me dhez me këqyrë në i video aty me shti hard disk tjetër. E bo mua për shetë të po video. Papa. Qërë e shakon? Qërë ki? U gënë shtë të vetë fatë. A mi këpju po të minigoni, te? Veç. Pistoletës. Veç baterija më po më kushtojnë zdi sa euro në mujë për atërin baterija. A, mi kushtojnë rakitën re. Unë aktina. Sa të më kardë një produkt, në ashtë ta mundën i me ndi. Oshtë mikrofoni, veç ndijeni kur afrojtë zoni. Jo. E, ju përshëndes të gjithë dhe. Më vjen mirë se jenim ledhë, në këtë numër të madhë. E përshëndesin Hamzën Dacin nga zemra, me 5 euro të shkyme. Bohë mirë pasulli. Qa po menoni ju, për qanelin, meci, a keni në i përshkrim të mirë? Unë me dojse me kanelin. Ma ka dojnë ju kisha lutë. Ma ka dojnë ju kisha lutë, qka me dojnë ju për qanelin me cik. Ju përshëndes ka zemra. Edhe... A e hungë ato? Ja. Pse? Qka edhe? Edhe? Po, a mujten përshkru ma qanelin me cik? Po, dhama. A du me hongë njerë e tona? Hu, s'ko men! Po, a du me hongë njerë? Ja, brajde. A bërë, a po mundësi më dhejtë këtë dritë? Për mu pa ma mirë, na qëtu? A bërë me dhejtë dritën? Ti e tjenë qërësh, a bërë me dhejtë dritën? Drita. Dritën, a bërë me dhejtë. Fajnë dhejtë. Ku mbetën? A jena mbetë? Te meci që një, vjetë. Që ku më pasë me thonë une? Ti mija këti tri fjallë. Ha? Aha, këtu. A lujtë sot Fortnite? Ja. E, nime, ma ka bloku sot Xboxin. Ushme. Ja, ma bëbaj e gore. A djama? O, për bërgu. I përshëndes të gjithë nga zemra këtu. A, për të vojtë për metë, në që njëllim. O, me ndoj se... Vërë që ka dole, këtë e mikrofonin këtu, në? E ti, bre. Dhe, kë... Qa më gjemë? Unë mendoj se kanali Meci është një kanal pali dhe veç atë i... E kini e parë dhe vetë, din që atë folë, kështu që mos e ndigoni, nëse do me folë diçka mirë, mundet me... Prifë me Fortnite, që tash une e ndriti dhe Meci. Shumë shpejt e kini pa edhe e ndritin këtë vlog. Qaj të boti atje? Ti atje që është paja, po? Jo ti, aja tjerë në qëshë. Qa po gjunë me shkretëra? Ha? Ta këqim që po të të Hamza për qanelin e vetë. Se qanelin Meci nuk është veç Mecit, veç është edhe i... A bon me bo këtu mikës për... Fortnite! Ta këqim shqu. Jo. Remix. To. Ja. Test. Jo. Tash ku ju përshëndet të gjithë youtubera shqiptarë me një kongë të mirë që tu tash e lëshojmë edhe kini me ndi shumë shpejt hitin matë modin në Kosovë. O ju populli Kosovës, ju fletë qaneli maj liri në Kosovë, bënë një subscribe të Meci, bënë sub sa ma shpejt. Krejt ju, peja e bukur, do të djegim një kongë për juve, se bashku, tonë se bashku mi disë qendrën. O ju popull, bëma një subscribe! Jo, i jesha, i përshëndes të gjithë që të qenë i ardhë, si moshkuj, si femna, jela më i mihane o me 2000 hilja. Jela më i mihane. O! Je! O, sëmë të të djekim. O, me në hi. O, me në hi. O, me në hi. O, me në hi.
leta, shumë zemërje, shumë zemërje, po na do ta kallim sot. Se bash me ju, alo do të me qyrë, qysh me përdor këtë mikrofon? Që e kam qyrë ti? Ha? Opa! E kallim! Do të bërgan! Ha? Që? Hamza! Çka? Çuj. Çe? O si kena? Tën ti do të lutë kësine, fortë. A! Zi! A! A! Shpresoj që ka pëlqyer kjo video, edhe nëse doni prevoni jam e dalur në këtë qytet me çet mikrofon, edhe do i marr njerëzit në intervistë. Jeni më të majtë, shihemi në natë.